Përshëndetje nxënës. Në lëndën biologji, klasa e 9, tema për sot është zbulimi i trashëgimisë. Rezultati i të nxënit. Nxënësi përdor një urit për gjenet dominante e recesive për shpjegimin e trashëgimisë së tipareve të pasardhësit. Gregor Mendeli, i njohur si baba i gjenetikës moderne, lindi në Austri në 1822. Murgu Mendel zbuloi parimet themelore të trashëgimisë nëpërmjet eksperimenteve në kopshtin e manastirit të tij. Eksperimentet e tij treguan se trashëgimia e disa tipareve në bimën e bizeles ndjek modele e ligje të veçanta, duke themeluar gjenetikën moderne dhe startuar epokën e studimit të trashëgimisë. Teoria e Mendelit. Në 1856, Mendeli filloi një projekt studimi 10 vjeçar për të ulumtuar modelet e trashëgimisë. Megjithse ai filloi kërkimin e tij duke përdorur minj, ai filloi të eksperimentonte më vonë dhe me bletët dhe bimët, duke vendosur përfundimisht se bizelet e kopshtit të tij ishin modeli perfekt i sistemit të tij. Teoria e Mendelit. Mendeli studioi trashëgiminë e 7 tipareve të ndryshme tek bizelet, duke përfshirë lartësinë, ngjyrën e luleve, pozicionin, ngjyrën e farës, formën, ngjyrën dhe formën e bishtajës, si dhe shtatin e bimës. Për ta bërë këtë, ai së pari mbolli dy radhë bizelesh me dy forma të ndryshme të një tipari, të tilla si një kërcelli gjatë kundrejt një kërcelli të shkurtër. Ai i rriti këto bizele për disa breza, derisa ato të ishin linja të pastra. Pastaj i kryqëzoi bashkë dhe vëzhgoi se si u trashëguan tiparet. Përveç se shikonte fenotipin e pasardhësve të çdo gjenerate të re, Mendeli numëronte numrin e saktë të bimëve që tregonin çdo tipar. Çuditërisht, ai gjeti modele shumë të ngjashme të trashëgimisë tek të shtata tiparet që ai studioi. Forma e një tipari, si një kërcelli gjatë, gjithmonë fshihte formën tjetër, siç ishte kërcelli i shkurtër, në gjeneratën e parë pas kryqëzimit. Mendeli e quajti formën e dukshme të bizeles tiparin dominant dhe formën e fshehur tipar recesiv. Alele dominante dhe recesive. Në një kryqëzim të dy prindërve që janë homozigot për tipare të kundërta, vetëm një formë e tiparit do shprehet në breznin tjetër. Pasardhësit hibrid për një tipar do të shprehin vetëm tiparin dominant në fenotipin e tyre. Variantet e një geni quhen alele. Alelet mund të jenë dominante ose recesive, në varësi të tipareve të cilat shprehin. Meqense qelizat njerëzore kanë dy kopje të secilit kromozom, ato kanë dy versione të secilit gen. Këto versione të ndryshme të një geni quhen alele. Alelet mund të jenë dominante, të e madhe, ose recesive, të e vogël. Alele dominante tregojnë efektin e tyre dhe nëse individi ka vetëm një kopje të alelit, pra është heterozigot. Për shembull, aleli për sy të kafë është dominant, prandaj ju duhet vetëm një alel për sy kafë për të pasur sy kafë. Alelet recesive tregojnë efektin e tyre vetëm nëse individi ka dy kopje të alelit, i njohur dhe si homozigot. Për shembull, aleli për syt blu është recesiv, prandaj për të pasur sy blu duhet të keni dy alele për sy blu. Nëse të dy alele dominant shprehen, quhet kodominancë. Të dy alelet janë shprehur në mënyrë të barabartë. Një shembull i kësaj është grupi i gjakut AB, i cili është rezultat i kodominancës të aleleve dominante A dhe B. Mbizotërimi i tipareve. Nga kryqëzimi një bime 7 lartë, linje pastër, me një bim 7 shkurtër, linje pastër, të gjithë pasardhësit e këtij kryqëzimi në breznin e parë do të jenë 7 lartë heterozigot, pra të e madhe të e vogël.
kurbimet e breznisë së parë vetë planohen, pasardhësit e breznisë së dytë do të jenë në raportin 3:1, pra 75% e tyre do të jenë shtat lartë dhe 25% shtat shkurtër. Zbërthimi i pareve na pohon se alelet ndahen gjatë formimit të gametëve, në mënyrë që çdo gamet të mbartë vetëm një alel për çdo gen. Pavarësia e tipareve na pohon se gjenet e tipareve të ndryshme ndahen në mënyrë të pavarur gjatë formimit të gametëve. Ja dhe disa ushtrime për të zgjidhur nga ju lidhur me zbulimin e trashëgimisë. Faleminderit për vëmendjen.